من جاست داشون زنس ورويت يعني ميح هردون مسلزانيا ناكوشة تشتبيس لاندا جوشيب تيما برينسيشا أرديتا ورا دود رالا كومبتنسا تتنزاني لزون ريزشم امي انتوناسيون لوان بيسن نارولي analizon elementet e përradhës. Situata e dënzanit. Tregime përradhash, organizues grafik i strukturës e përradhës. Fjallë kyç, përradhë, kohë, vend, personaj, objekt magjik, fund i lundë. Rikujto, çfarë dim për përradhat neve? Përradha është një rëfim popullor për ngjarje fantastike ku veprojnë personazhe magjike. Tjetër, struktura e përradhës, kush është? Hyrje, zhvillim, mbyllje. Elementet e përradhës, cilat janë? Koha, vendi, personazhi kryesor, personazhet ndihmës, objektet magjike, fundi i përradhës. Atëherë, koha, çfarë din për kohën, si fillojnë përradhën? Na ish një herë. Një herë një kohë, shumë kohë më parë, pra koha është e papërcaktuar. Vendi është gjithmonë përrallor, magjik ose dhe misterios. Personazhet kryesor është gjithmonë pozitiv dhe guximtar. Ati dalin shumë pengesa përpara, por më në fund del fitimtar. Personazhet ndihmëse ose dytësore janë personazhet që ndihmojnë personazhin kryesor të të kaloj vështirësi. Objektet magjike shërbejnë shpesh personazhit dytësor për të ndihmuar personazhin kryesor. Dhe fundi i përradhës, si kemi mësuar, gjithmonë është i lumtur. Pra, përradhat mbyllen gjithmonë me fund të lumtur, ku fitimtar del personazhi pozitiv, ndërsa personazhi negativ epson. Kalojmë, hapni tekstin në faqen 200. Titulli i përradhës që do të marrim sot është Princesha Ardit. Shikoni figurën, shikoni figurat me radhë. Atëherë, si na fillon përralla, na ishte një herë. Kush janë personazhet kryesor këtu? Personazhet kryesor këtu, na shikoni vajzën me teleskop, shikojnë pëndët dhe dhelë. Koha, si na fillon përralla, na ishte një herë e papërcaktuar. Vendi, kush është? Pallati mbretëror, si që shikoni dhe në figurë. Personazhi kryesor është vajza, pra princesha Ardita dhe Agimi. Personazhe ndihmëse janë peshku, shqiponja dhe lepra. Objektet magjike, cilët janë, kush na del këtu na del, teleskopi, guraleci, penda, tritime dhe mo. Atëherë, çfarë cilësish kishte Agimi? Pra Agimi ishte një djalë i varfër, por ai bënte gjithmonë të mirë. Kë ndihmoi ai? Ndihmoi peshkun. Si e vlerësoj peshku Agimin, i dha guralecë. Më vonë, ndihmoj shqiponjën dhe dherpën. Si përfundon përralla? Pra, si përfundon Agimi, jeton i luntur me Ardit. Shkruajmë përralla 203. Shikoni figurat. Personazhi i mirë vajza, objekti magjik është unaza dhe personazhi i keq është negativ. Mësuesja u ka ndarë në tri grupe. Grupi i parë është Ilja, Rogerti, Oresti dhe Jonida. Personazhi i mirë, shikojeni vajzën, si është e veshur vajza. Çfarë u jep kjo lloj veshje? Pra vajza është një vajzë e varfër, do të vini një emër, do krijoni një histori ku të keni hyrje, zhvillim, mbyllje të përradhës dhe do të vini titullin. Grupi i dytë, grupi është Lucy, Ola, Ganil dhe Merushja, objekti magjik. Ashtu si kurse dhe folën për personazhin e mirë, keni objektin magjik, do ndërtoni një histori, gjithmonë do keni parasysh strukturën. Dhe grupi i tretë, Brikela, Estioni, Miri dhe Petriti. Detyrën do të dorëzoni si pas orarit, ju faleminderit.